Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajme, kundër të tjera do të ndiqni. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në rrugën Elbasan në Gramsh, në zonën e liçenit të Banjës. Një automjet në të cilin nuk dihet ende se sa persona udhtonin ka dalë nga rruga dhe ka rënë në liçen. Uji ka nxjerrë trupin e një personi, ndërsa po kërkohet për një tjetër. 24 orë pas shëmbjes së dy ndërtesave asaj të teatrit kombëtar dhe të teatrit eksperimental, Këshilli Bashkiak i Tiranës është duke diskutuar dhe miratuar projektin e ri të teatrit kombëtar, por sot në orën 16:30 do të mbahet protesta e artistëve, mbështetur edhe nga opozita. Pensionimi që solli shembja e teatrit ka bllokuar dhe reformën zgjedhore. Sot duhet të mbahej mbledhja e Këshillit Politik, por ajo është bojkotuar nga Partia Demokratike dhe LSI. Ndërkohë Rudina Ajdari i bëri thirrje PD-s që të mbajë fjalën. Sot të shënuar dita me numrin më të ulët të infektuarve, vetëm 2 raste në Durrës. Ky është një lajm shumë pozitiv pas disa ditëve kur numri të prekurve kishte shkuar rreth 18 dhe shumica ishin në kryeqytet. Një 24 orë pas shëmbjes së dy ndërtesave, asaj të teatrit kombëtar dhe të teatrit eksperimental, Këshilli Bashkiak i Tiranës është duke diskutuar dhe miratuar projektin e ri të teatrit kombëtar që do të ndërtohet me fonde shtetërore dhe jo më me projektin e kompanisë të Fusha. Por le të lidhemi tani me kolegun ton Muhamet Veliu, i cili është duke ndjekur këtë zhvillim të fundit. Përshëndetje Muhamet, si do të realizohet projekti i ri i teatrit? Monika, të përshëndes. Mbledhja e Këshillit Bashkiak ka zgjatur 50 minuta, në të cilat kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaja ka dedikuar një shpjegimi të hollësishëm se çfarë përmban projekti i teatrit të ri kombëtar. Zoti Veliaja tha se teatri do të jetë në pronën e vet, do të jetë 6 herë më i madh dhe do të ketë teknologjinë moderne që kërkuan artistët, përfshi dhe skenën ultramoderne. Në terma të përgjithshëm, tha zoti Veliaja, bëhet fjalë për një teatr 8.930 metra katror, pra janë 3 fish më shumë krahasuar me atë ekzistues dhe 6 fish nga ajo që ishte në hipotek. Godina e re, tha zoti Veliaja, do të ketë për herë të parë jo një, por disa skena ku artistët do të vënë shfaqjet e tyre para publikut. Kryebashkiaku Veliaja po ashtu në mbledhjen e sotme ka prezantuar dhe 2 projekt vendime. I pari për heqjen e taksës së hapësirës për lokalet për periudhën maj-qershor dhe projekt vendimi i dytë për zerrimin e taksës për hotelet deri në 15 shtator. Po ashtu Kryebashkiaku Veliaja ka shpjeguar se si do të financohet ndërtimi i teatrit të ri. Për më shumë ndjekim çfarë ka deklaruar zoti Veliaja pak momente më parë. Versioni ideal është ta ndërtoni me paratë dikujt tjetër. Në këtë rast dikush tjetër mund të ishte sektori privat. Dhe prapë do ta bëjmë me paratë dikujt tjetër, por në këtë rast jo të privatit, po të bankës. Bashkia e Tiranës merr nga Banka Europiane për Investime fondin për të zgjeruar lanën, një tjetër projekt i kundërshtuar edhe nga presidenti nga opozita, do shohim çfarë bllokimesh do ketë aty me siguri. Ne marrim kredi nga Abu Dhabi, nga fondi për zhvillimin e Abu Dhabit, për lumin e Tiranës dhe bulevardin e ri që ka ndalë një mrekulli. Ne marrim kredi nga Bergji, sapo zgjeruam dhe dyfishuam burimet e ujit, transmetimin e ujit, po dhe filtrimin e ujit në Bovill. Pra, praktika e marrjes kredit të bashkisë është një praktikë më se normale. Na siguron pagesat në afatgjat dhe kur gjithë thonë që këtë po e bëni për oligark, për koligark, po e bëjmë vetë, pra qeveria i jep bashkisë garanci sovrane. Pra kryeministri autorizon kryetarin e bashkisë të marrë këtë kredi dhe garanton ai kredin dhe qeveria kredin, dhe ne këtë e marrim nga banka dhe e bëjmë vetë. Ku janë oligarkët këtu? Dhe kujt ja thon këtë për oligarkët? Një kryetar i bashkisë që ka 10 fishu taksat për ndërtuesit. Ata flasin kundër oligarkëve dhe jetojnë tek fshati oligarkëve. Kjo do të jetë mënyra financimit dhe besoj fort që në këto 3 muaj ne do punojmë me 2 ekipe, ekipi ynë financiar që negocion kredin dhe ekipi ynë teknik që do të merret me detajimin e projektit. Ndërkohë sot në orën 16:30 është lajmëruar mbajtja e një proteste për teatrin kombëtar. Artistët dhe shoqëria civile që kundërshtonte shembjen ka marrë mbështetjen e opozitës. Do të lidhemi tani me Andi Borën, i cili ndodhet në vendin ku do të zhvillohet kjo protestë. Përshëndetje Andi, si do të organizohet kjo protestë dhe a kanë ndryshuar masat e sigurisë nga ana e policisë?
Përshëndetje Monika, protesta si shtati do të zhvillohet në orën 16:30 është një protestë e thirrur nga aktivistë dhe artistë talanc për mbrojtjen e teatrit që do të mbështeten dhe nga opozita. Policia ka marrë masa siç mund të shihet që prej ditës djeshme vijojnë të qëndrojnë të vendosur barrierat metalike dhe ndërkaq që pak nga pak po fillon edhe grumbullimi i efektive të policisë, nga sa kemi mundur të mësojmë ndryshe nga protestat e tjera bëhet fjalë për një numër më të pakët të efektive pra që do të qëndrojnë në protest, por pjesa tjetër pra do të qëndrojnë në gatishmëri në çdo rrethan që mund të ketë incidente. Po ashtu në këtë zonë ku ndodhemi kemi edhe kamerat e sigurisë pra të cilat do të bëjnë të mundur edhe monitorimin e protestës pra që do të zhvillohet në orën 16:30. Ndërkaq po ashtu Monika, nga informacionet që un kam pritet që edhe antiterrori të jetë në gatishmëri pra dhe të vëzhgojë protestën për shkak sepse mbrëmjen e djeshme janë gjetur pranë kuvendit 2 shishe me molotov dhe kjo i ka vënë ata në alert. Ndërkaq në anën tjetër janë zhvilluar dhe kontrolle të shumta të automjeteve të cilat kanë ardhur nga qytete të tjera, pra kontrolle të detajuara dhe intensishme nga ana e policisë. Në këto momente nuk kemi qytetarë të cilët janë grumbulluar për momentin, ndërkaq edhe bulevardi Dëshmorët e Kombit rruga vijon që të jetë e lirë. Ndërkohë Andi, policia ka njoftuar edhe për të shoqëruarit dhe të ndaluarit në protestën e një nate më parë, apo jo? Policia e Tiranës ka dalë sot me një njoftim publik ku bën me dije se pas protestës të djeshme janë shoqëruar 64 persona për veprime arbitrare dhe në kundërshtime të forcave të rendit në detyrë. Po ashtu, nga këta janë vënë pranë nga 7 persona të cilët janë arrestuar në flagrancë, bëhet fjalë për 7 persona të moshës 30 deri në 38 vjeç për kundërshtim dhunë të punonjësit të policisë, së rendi publik dhe pjesëmarrën në grumbullime të palishme. Në anën tjetër janë proceduar penalisht dhe po ndiqen në gjendje të lirë 21 shtetas, ndërsa për sa i përket 36 të shoqëruarve që ishin artistë dhe aktivistë që në orët e para të mëngjesit kur nisi shembja e teatrit, ndaj tyre janë vendosur masa administrative në zbatim të aktit normativ për sa i përket parandalimit të përhapjes së Covid-19. Qartë, Andi, ti e vendosur në fillim të bulevardit Dëshmorët e Kombit, përballë, le të themi ke galerinë kombëtare të arteve. Po në zonën ku ndodheshin 2 ndërtesat, çfarë po ndodh tani në këtë moment? Aktualisht po vijon eqja e inerteve. Monika, është një proces i cili ka nisur nga Inspektorati i Mbrojtjes Territorit të Bashkisë Tiranë që në orët e para të mëngjesit operatori ynë Besfort Kurreziu mund të na ndihmojë me një pamje më të afër, pra që për orët e para të mëngjesit fadromat vijojnë me eqjen e inerteve, ndoshta edhe shembjen e pjesëve të vogla të cilët mbetën pa shembur gjatë ditës së djeshme. Po ashtu janë edhe zjarrfikse të cilat her pas here hedhin ujë pra që të shmangin përhapjen e tymit edhe për të shmangur pra ndotjen në këtë zonë ku pritet të zhvillohet edhe protesta në orën 16:30 të ditës së sotme. Okej, Andi, unë falenderoj për këto informacione. Ishte Andi Bora, pra direkt nga zona e teatrit kombëtar, ku pas 9-10 minutash do të nisë edhe protesta, por ju të nderuar televizionistë do të keni mundësi ta ndiqni këtë protestë direkt në transmetimet e Top News dhe në edicionin qendror të lajmeve në Top Channel. Ndërkohë, prej 2 ditësh rruga nacionale që lidhë kryeqytetin me qytetin e Elbasanit është e bllokuar edhe për mjetet që janë me autorizim. Postobllogjet e policisë ndalojnë mjetet dhe në këtë zonë është krijuar një varg disa kilometra me automjetet e bllokuara. Bllokimi thuhet se ka ndodhur jo për shkak të pandemisë, por për shkak të tensionit të krijuar për teatrin. Ndjekim Bruna Koçukun. Bllokimi i aksit rrugor Elbasan-Tiranë që prej 2 ditësh tashmë ka shkaktuar radhë kilometrike të mjeteve të cilët tentojnë të shkojnë në drejtim të kryeqytetit. Edhe pse ndasia mes 2 bashkive, Elbasanit dhe Tiranës, një bashki e gjelbër dhe një bashki e kuqe, ekziston tashmë prej një jave që prej datës 11 maj, kjo situatë trafiku është vënë re vetëm 2 ditët e fundit, e lidhur kjo me protestat të cilat po zhvillohen në kryeqytet për shembjen e teatrit kombëtar. Unë nga Tirana erdha shkarkova në Elbasan, tani po kthehem për në Tiranë për të shkuar në magazin. Sa orë keni që rrini në trafik? Vit 3 herë kohë. Pse po kërkoni t'ikni në Tiranë? Jemi me punë. Për punë po lëvizni drejt Tiranës? Po për punë, normal. E bën shpesh rrugën, kështu është çdo ditë? Jo, nuk është vetëm sot, nuk e di se çfarë ka ndodhur. Pse po kërkoni t'ikni në drejtim Tiranës? Do me ikë për lërës, s'kena punë në Tiranë. Drejt lërës, drejt shtëpisë tonë. Sa orë keni që rrini në trafik? 2 orë.
Se po kërkoni të ikni në Tiranë? Nësë ikin të unë dhe ikin për pëgjin, punë të mija, se kanë të halët e vetët e një me halët gjithë rrimë të me nathë e gjohët, vones. Problemet më dha kanë pasur njerëzit të cilët tentojnë të shkojnë drejt kryeqytetit dhe sidomos ata që janë të punësuar atje apo ata që shkojnë për probleme shëndetësore. Tensionimi që solli shembja e teatrit ka bllokuar edhe reformën zgjedhore. Sot duhet të mbahej mbledhja e Këshillit Politik, por ajo është bojkotuar nga Partia Demokratike dhe LSI. Ndërkohë Rudina Ajdari bëri thirrje Partisë Demokratike që të mbajë fjalën. Ndjekim bashk Elda Mengën. Tryeza politike për reformën zgjedhore dështoi për shkak të mungesës së përfaqësuesve të opozitës jashtëparlamentare. Dy bashkëkryetarët e Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore u paraqitën në ora 11 në vendin e takimit, por u përballën me karikët bosh të kolegëve të PDLS-is, të cilët bojkotuan mbledhjen në shenjë proteste ndaj shëmbjes së teatrit kombëtar. Fatkeqësisht ky proces u ndërprer për arsye të pandemisë. Tashi unë nuk shoh një arsye serioze për të ndërprerë sepse është një proces neutral politik dhe nuk ka të bëjë as me qeverinë, as me opozitën, ka të bëjë me rregullat e lojës ku në fundit opozita dhe majoranca do të testohen përpara qytetarëve. Mirpres opozitën të ulet me njëherë në tavolinën e reformës zgjedhore për të vazhduar dialog. Ti shkoj deri në fund zotimit të saj për të mbrojtur aleancën për teatrin, sepse ka bërë një marrëveshje me 25 korrik 2019 dhe unë marrëveshjen e kam këtu. Dhe në këtë marrëveshje ka thënë që angazhohet plotësisht për reformimin e sistemit zgjedhor. Prandaj, teatri ushqëm të dashur qytetar, Partia Demokratike le ta çojë një premtim të paktën deri në fund, ta çojë një të vetme. Bojkoti duket se është një masë e përkohshme nga ana e opozitës jashtëparlamentare, pasi burime nga dy partitë më të mëdha të opozitës konfirmojnë se masa e bojkotit është në fuqi vetëm për ditën e sotme. Tryeza së hënës pritej të jepte zgjidhje shumë pikave të dakordsuara mes palëve, ndërkohë do të diskutoheshin edhe rekomandimet e Këshillit të Evropës për financimin e partive. Konsensusi mbetet i largët për depolitizimin e partive, ndryshimin e sistemit zgjedhor, si dhe vettingun e anëtarëve të kolegjit zgjedhor. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në rrugën Elbasan në Gramsh, në zonën e liçenit të Banjës. Një automjet në të cilin nuk dihet ende se sa persona udhtonin, ka dalë nga rruga dhe ka rënë në liçen. Uji ka nxjerrë trupin e një personi ndërsa po kërkohet për të tjerë. Në vendin e ngjarjes ndodhet kolegja jon Bruna Kërçuku dhe operatori Ardian Qosja. Përshëndetje Bruna, cili është bilanci i këtij aksidenti? Përshëndetje, në fakt nuk ka një update përveç atyre që ju thatë, pra kemi një viktim që e ka nxjerrë ujin në sipërfaqe, ndërsa po kërkohet për trupa të tjerë. Deri në këto momente, siç e shihni, këtu janë mjetet e policisë dhe ato të zjarfikses, por nuk kanë ardhur ende polumbarët. Ndërkohë, e vetmja gjë që është vënë re e kësaj makine është se ajo është me ngjyrë të bardhë, nuk dihet tipi i mjetit, po ashtu nuk dihet edhe se sa persona ka qenë në të. Lëvizja e mjetit ka qenë nga Cerriku në drejtim të Gramshit, ku siç duket edhe nga këto pamje, drejtuesi i mjetit ndoshta për shkak të shpejtësisë të madhe nuk ka mundur të hyjë në ujë, por ka përfunduar në ujërat e liçenit të Banjës. Ende nuk kemi pra një përgjigje të saktë se sa është numri, le të shpresojmë që të mos ketë të tjerë persona në atë makinë, ndërkohë që këtu pritet të vijë grupi i polumbarëve për të bërë kërkimet. Pamjet e makinës nuk duken tashmë, ka qenë vetëm një moment i parë kur ajo është përplasur dhe më pas është fundosur. Janë këto informacionet e deri tanishme që ne kemi nga vendi i ngjarjes, por ndoshta do të kemi të tjera lidhje bashk për të parë se si do të zhvillohet më tej. Është policia ajo që po punon, ndoshta duke nxjerrë edhe lajmërime për të bërë të mundur njoftimin e familjarëve që mund të hedhin dritë edhe në personat e tjerë që kanë qenë në këtë makinë. Le të shpresojmë që jo, por gjithsesi ekziston dyshimi që mund të ketë pasur edhe persona të tjerë. Presojnë shumë që numri i tyre të jetë sa më i pakët. Bruna Kërçuku, falenderoj për këto informacione. Ishte Bruna Kërçuku, gazetare jon drejt për drejt nga vendi i ngjarjes. Sot është shënuar dita me numrin më të ulët të infektuarve, vetëm 2 raste në qytetin e Durrësit. Ky është një lajm shumë pozitiv pas disa ditëve kur numri i të prekurve kishte shkuar rreth 18 dhe shumica ishin në kryeqytet. Ndjekim Alma Demiraj.
Vetëm 2 raste kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke çuar në total numrin e të infektuarve në 948. Të 2 rastet kanë qenë në qytetin e Durrësit, kontakte me rastet e mëparshme të prekur nga Covidi. Tirana për të dytën ditë me radhë ka 0 raste me COVID-19. Por ndërkohë kemi 190 persona aktiv pozitiv me Covid. Gjithsesi, ka një numër të shtuar të atyre që po shërohen ndaj Covidit, gati 77%, ndërkohë që ka rënë dhe numri i pacientëve që po marrin trajtim mjekësor në të 2 spitalet Covid. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të jenë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, duke respektuar distancimin fizik, duke ruajtur higjienën personale, duke shmangur vizita tek të afërmit, për çfarëdo lloj arsye qofshin ato, dhe bizneset të respektojnë protokollet strikte të sigurisë. Qytetarët të jeni të kujdesshëm, mos neglizhoni asnjë shenjë të COVID-19. Telefononi numrin e urgjencës 127. Nga kjo e hënë, Spitali Shefqet Ndroqi i kthehet funksionit të tij të mëparshëm. Pra, i dedikohet pacientëve që kanë probleme në mushkëri apo pacientëve që kanë probleme në zemër dhe që duan të kryen një koronarografi dhe shërbime të tjera të hemodinamikës. Kujtoj se ky spital u shndërrua në funksion të Covidit që nga data 28 mars, ku u trajtuan pacient të prekur nga Covidi por që ishin në gjendje më të rëndë shëndetësore. Pra që atëherë u trajtuan 60 pacient, ndërkohë që gjatë kësaj jave pritet të rifillojnë edhe ndërhyrjet kirurgjikale të planifikuara dhe gjithë sistemi shëndetësor t'i kthehet normalitetit. Pacientët me Covid do të vijojnë të trajtohen vetëm në shërbimin infektiv. Sot për herë të parë që nga nisja e pandemive janë hapur baret dhe restorantet. Përveç kënaqësisë konsumimit të një kafeje në ambientet e hapura, lajmi mirë është rikthimi në punë i 10 mira punonjësve që kishin mbetur të papunë. Ndjekim si Dorela Gjonin. Bravo, vazelina është ajo. Baret janë vendim social ku të gjithë takohen për të kaluar kohë së bashku. Aq më tepër në Shqipëri, ku njihet preferenca e të gjithëve për të kaluar disa orë të ditës në lokal me miq, kolegë të afërm. Kjo është një nga arsyet kryesore pse autoritetet si mas të parë në periudhën COVID-19 në Shqipëri morën mbylljen e menjëhershme të tyre. Këtë të hënë 18 maj, baret u rihapën dhe qytetarët ju rikthyen rutinës së dikurshme, por me rregulla të reja. Normaliteti këtë herë do jetë i lidhur ngushtë me masat, ku stafi në lokal mban maskat dhe dorezat, ndërsa kryesorja mbetet distanca mes klientëve dhe gjithashtu edhe stafit. Tavolina më të pakta në numër, për të mos krijuar afërsi mes klientëve dhe po ashtu për të ulur shanset e transmetimit të mundshëm të virusit. Dita e parë krijoi përshtypjen se më shumë se sa për kafen të gjithë nxituan për të ritakuar me miqtë e tyre pas gjithë kësaj kohe afërsisht 2 mujore larg njëri tjetrit dhe përditshmërisë. Këtë të hënë në bare gjeje çdo moshë, të rinj, të rritur e të moshuar, të cilët shijuan kafen e parë pas karantinës. Puna këtu ka vazhduar që ditën e parë, do të thonë që pas karantinës, njësoj si ditën e fundit që e lash. Njerëzit kanë ardhur të kujdesëm, edhe neve punën e kemi filluar me disinfektimet, me të gjitha masat që duhen marrë, edhe njerëzit kanë ardhur duke mbajtur distancën me njëri tjetrin, tavolinat kanë qenë në perimetrat e tyre të largësisë. Larja e pilxhanave, të enëve, të gjithçka gotës është më e kujdesshme, por gjithsesi kujdesi ka qenë edhe më përpara. Dita nisi me pak qetësi, por tani kemi një fluks të madh. Besoj se pasoj nga që kanë qenë kaq shkollë të mbyllur. Edhe por problemi është se kemi shumë pak tavolina dhe po mundohemi shumë të shfrytëzojmë pak a shumë të gjitha. Si po përshtaten klientët me masat e reja? Mirë, siç po mundohemi dhe ne me masë të reza, kemi marrë masat në moment që hynë klienti brenda, dezinfektantin, kemi aparatin që marr temperatura. Po për ju si është të shërbeni tani me kushtet e reja? Okej, janë pak të drejtën janë pak të bezdisshme, maska duke qenë se është dhe pak vap, por që nuk kemi zgjidhje tjetër, do i pranojmë. Janë hapur sot shkollat për të pritur vetëm nxënësit maturant, por disa javë ata do të bëjnë mësim dhe përsëritje para provimeve të maturës. Në klas ata lejohen vetëm me maska dhe doreza dhe me shumë pak nxënës. Ndjekim Kristi Gongon. Rreth 500 institucione arsimore para universitare hapën dyert këtë të hënë vetëm për maturantët. Pas 70 ditësh në karantinë, klasat e 12-ta u rikthyen në shkollë për të përsëritur një orite mara para datës 9 mars.
Për 3 javë, nga 18 maj deri në 5 qershor, maturantët do të zhvillojnë 15 orë përsëritje në mjediset e shkollës të dezinfektuara dhe me masa mbrojtëse, maska e doreza. Ishte e vështirë të mbaje maskën gjatë shkollës? Pak. A ishte i qartë shpjegimi me maskë? Po. Jo vetëm gjimnazet, por edhe disa prej ambienteve të shkollave nëntëvjeçare janë vënë në dispozicion të maturantëve për të bërë të mundur respektimin e distancës prej 2 metra në klasa që nuk duhet kenë më shumë se 15 nxënës. Si për shembull, në shkollën nëntëvjeçare 4 dëshmorët po zhvillojnë mësim maturantët e Sami Frashërit. Këtë ndryshe. Me të drejtën, ishte shumë ndryshe nga ato që kemi bërë më përpara, jo me shumë veta, jo me 30 veta në klasë. Ishte marrë malli? Po. Mbase më riskeni pak ato rregullat e distancimit social. Unë e dija që nuk do respektoj edhe e pa që nuk respektuar 100%. Kishte nxënës që nuk ishin takuar për shumë kohë, u takuan mallit bën të vetes të mos kur adoleshent. Për shkak të shtimit të klasave, mësuesit i kanë plotësuar me ata të viteve të para dhe të dyta. Drejtoria e përgjithshme e arsimit parauniversitar i tha Top Channel se në proces do të angazhohen mësuesit e lëndëve përkatëse, të cilët kanë dhënë mësime këta nxënës deri tani, si dhe mësues të profilit përkatës të viteve të tjera. Kategoria e mësuesve të lëndëve të tjera jashtë profilit, sipas drejtorisë arsimore, është thirrur në detyrë të ndihmojnë në administrimin e procesit për të zbatuar protokollet shëndetësore të COVID-19. Mësim bëhet me të njëjtit mësues apo ju kishin? Jo, me mësues të ndryshëm. Gjyshat që na bëshin në mësim, na ishin ndryshuar. Mësuesit ishin të së njëjtës lëndë apo kishte edhe mësues të lëndëve të ndryshme që ju jepnin mësim? Kishte edhe lëndë të ndryshme, domethënë, mësues që jepnin lëndë të ndryshme. Në të gjithë Shqipërinë, rreth 1500 maturantë nga 31.000 që do u nështrojnë 4 provimeve të maturës, kanë zgjedhur të mos rikthehen në bankat e shkollës, por të punojnë individualisht. Ndërsa 17 persona, 16 nxënës e një mësues në klasat e 12-ta në Tiranë nuk u lejuan të vijonin me mësimin në klasa për shkak se temperatura e tyre rezultoi më e lartë se 37.5. Numri më i madh ishte këtu në gjimnazin Qemal Stafa me 11 nxënës dhe një mësues. Më pas në shkollën e mesme Sinan Tafaj me 4 raste dhe Sami Frashëri me 1 rast të vetëm një nxënës. Në klasa ime kishte 2 nxënës që nuk arritën të vinin në mësim sepse u kapën me temperaturë të lartë. Mendoj që nuk është shumë për të trembur sepse mund të ndodhë, sidomos në një kohë të tillë që temperaturat kanë qenë pak të larta dhe mbi 37 edhe mund të ndodhi. Po që fakti që ata po kthehen për çdo temperaturë që e kalon këtë shifër në çmirë sepse tregon një siguri ndoshta pak më të lartë. Por jo të gjithë nxënësit kanë mundur të rikthehen sot në shkollë. Në Elbasan, 201 maturantë kanë lajmëruar se nuk do të mund ta ndjekin dot mësimin për shkak të mungesës së transportit urban. Ndjekim Bruna Kurçukun. Me rregulla të përcaktuara qartë, me maska, doreza dhe me një distancë të përcaktuar nga njëri tjetri, maturantët pas 2 muaj shkëputje janë rikthyer mësimit. Sigurisht me ankthi në një periudhë të gjatë shkëputjeje dhe para provimeve, por gjithsesi të lumtur që i rikthehen shkollës dhe i rikthehen marrëdhënieve me njëri tjetrit, sigurisht duke ruajtur distancat mes tyre. Në të gjitha shkollat e zëvas Elbasan janë marrë të gjitha masat përkundrejt rregullores anti-Covid dhe protokollit. Janë vendosur piketat për të ruajtur apo për të zbatuar parimin e distancimit social. Në klasa janë vendosur po ashtu bangat sipas këtij parimi. Mendoni që rrezikoheni nga virusi? Jo, përderisa jemi me maska, me doreza dhe mbajmë distancën 2 metra nga njëri tjetri, atëherë nuk mendoj se ka ndonjë problem. Si ishte mësimi online? Ishte efektiv deri diku, mësuesit dhanë maksimumin e tyre dhe ne gjithashtu ndoshta. Si është rikthimi në shkollë pas rreth 2 muaj? Më duket si dita e parë e shkollës sot. Të emocionuar pozitivisht, sepse kemi mundësi të kalojmë edhe këto ditët e fundit së bashku, sepse normalisht periudha që kaluam ishim larg njëri tjetrit dhe kjo pjesa e qenit social na mungon tek shumë, kështu që është një mundësi e mirë për të qëndruar bashkë dhe për të para. Por me distancë. Por me distancë. Jeni pak ndoshta të trembur prej virusit, ndoshta të pasigurt para provimeve, si ndjeni? Për provimin po, të pasigurt jemi. Po shpresoj që do bëjmë mësim normalisht. Janë 1684 maturantë të cilët janë rikthyer sot bankave të shkollës dhe për 3 javë do të vazhdojnë mësimin deri në përgatitjen më pas të procedurave të provimeve të maturës. 201 nxënës kanë lajmëruar se nuk mundet ta ndjekin mësimin në shkolla për shkak të mungesës së transportit publik pasi banojnë në zona të ndryshme larg shkollave. Për këto ende nuk dihet se si do të veprohet në këto 3 javë.
Por në Kosovë nuk janë hapur lokalet dhe baret për transporti urban. Udhëtimi është me rregulla të forta, me pak pasagjerë dhe të gjithë me maska. Ndjekim Alberta Ashani. Pas 48 ditë e qëndrimi në shtëpi Refik Beqiri, këtë të hëni është rikthyer punës. Ai është shofer në trafikun urban të Prishtinës, i cili ka nisur operimin në fazën e dytë të rihapjes së bizneseve. Refiku thot se rreziku nga virusi ekziston, por ka marrë të gjitha masat e nevojshme për të mbrojtur. Ne jemi të rrezikshëm se ka këtu kontakte me më shumë persona. E s'dihet kush po hene, kush po delet, çka janë. Është ku bani masat? Po, maskat gjithherë, dorëzat, dezinfektuesin i kem krejt këtu mjetet mbrojtëse. Ai tregon se deri në mesditë nuk ka pasur numër të madh të pasagerëve. Udhëtar ka më pak. Nuk ka sikur përpara, veç në krahasim me fillim që e kena nol punën, tash ka udhëtar më shumë. Hyrja në autobus nuk lejohet pa maskë, derisa brenda duhet të jenë jo më tepër se 20 udhëtar. Me të hyrë brenda, udhëtarët duhet ta përdorin dezinfektuesin dhe duhet ulur vetëm tek ulset pashirita, në mënyrë që të mbahet distanca. Po ashtu pagesa e faturës bëhet në distancë. Me hapjen e linjave urbane dhe ndërurbane të autobusave në këtë fazë, po pajtohen edhe udhëtarët, të cilët thonë se ka qenë nevojshëm për shkak se tashmë një numër i konsiderueshëm i bizneseve vetë është hapur. Si dhe ata ndjehen të kënaqur që tashmë janë marrë të gjitha masat e nevojshme për respektimin e distancës dhe ruajtjen e shëndetit të tyre. Nështë për pjesën tjetër të njerëzve që nuk kanë pas mundësi me dalë me makina, ose mendoj që është formë e mirë që tash. Pas edhe masa kanë fillu mu zbut, njerëzit që më vedisu paka shumë. Po i pashë reagimin e qytetarëve që të gjithë po i respektojnë rregullat edhe është të shku gjithçka mirë, edhe nëse vazhdohet kështu, shumë shpejt kemi arrit deri te suksesi i pritur. Sot me transport urban apo ndjeni sikur? Po, bash mirë, dëgjon në rregull, çështë që i ka dhënë udhëzimet. Përveç trafikut urban dhe ndërurban, në fazën e dytë janë rihapur edhe transporti hekurëdhor, dentistët, fizioterapeutët, gastronomia për marrjen e pijeve dhe ushqimit me vete, sallonet e ondolimit, floktarët, galeritë, muzet dhe qendrat e thirrjeve. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. 38 kg heroin u kapën në këtë mëngjes në portin e Durrësit. Droga ishte fshehur në një kamion e ndarë në pako. Një sasi prej 38 kg heroin u sekuestrua nga policia kufitare mbrëmjen e kaluar në portin detar të Durrësit. Droga që sipas ekspertëve ka vlerën fillestare 1.3 milion euro në treg, u gjetë fshehur në kabinën e shoferit të një kamioni me konfeksione që do të udhëtonte me tragjetin e linjës Durrës-Bari. Policia arrestoi drejtuesin e kamionit 49 vjeçarin Dimitar Zykaj, lindur në Vlorë dhe banues në Bab Rrut të Tiranës. Sipas burimeve të grupit hetimori, arrestuari ka pranuar se malli ka qenë i tij. E ndarë në 68 pako në ngjyra të ndryshme që përcaktonin pritsin e mallit, droga ishte fshehur në 2 vende të posaçme, poshtë sediljeve të kabinës së shoferit. Ai do të përfitonte 35 euro për gram nga shitja e heroinës. Ndaj Zykajt rëndon vepra penale trafikimit të narkotikëve në bashkëpunim, ndërsa vijojnë hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rast trafiku, të mbetur në tentativë. Në Durrës sot është protestuar për disa pallate që do prishen pasi u dëmtuan nga tërmeti. Pas kalimit të fazës kritike të pandemisë, banorët e dëmtuar nga tërmeti në Durrës po përballen me vendimet e marra nga Instituti i Ndërtimit dhe Këshilli Bashkiak për fatin e banesave të tyre. Ndryshimi i nivelit të dëmit të pësuar nga tërmeti 26 nëntorit në Durrës përmes akt ekspertizave të ndryshme ka shkaktuar pakënaqësitë e shumë banor pallatesh. Ky pallat nga gjithë grupet e konstatimit, qofshin tuaj, qoftë institutit, ka ardhur si për të prishur. Ky pallat rrezikon shumë. E para herë që është në një zonë të banuar dhe është gati për shëmbje, ka 8 kolona thyera dhe 4 ankitra, nuk banon askush. Dhe ky paraqet dhe rrezik shëmbje dhe për banorët që kalojnë në këtë rrugë që është një nga rrugët kryesore
që këtu lidh zonën e Durrësit me zonën e Knetës. Ne kemi pa picir, kemi pa qysh herën e parë. Ky pallat. Edhe hera dytë ka qenë katastrofë. Ndërkohë, në lagjen 7, prapa drejtorisë së policisë vendore, banorët e këtij pallati të vlerësuar paraprakisht me DS3 janë nxjerrë në fundjavë jashtë pasi është marrë vendimi për shembjen e pallatit. Pavarësisht të reagimit të banorëve, pallati është zbrasur dhe forcat gjeniere po përgatisin objektin për shembje me shpërthim të kontrolluar. Të vënë para këtij fakti të kryer, banorët tashmë shpresojnë që pallati të rindërtohet po aty. Kryetarja e bashkisë na ka premtuar që me njëherë mbas shëmbjes së apartamentit do ndërtohet përsëri një apartament tjetër dhe banorët do të marrin përsëri të njëjtat banesa që kanë pasur dhe metra katror që kanë pasur këtu. Në Brazil po rritet me shpejtësi numri I të prekurve, duke çuar sistemin shëndetësor aty në prag kolapsi. Qyteti kryesor I Brazilit, Sao Paulo, thot se sistemi I tij shëndetësor mund të pësojë kolaps, ndërkohë që rritet kërkesa për shtretër në repartet e reanimacionit për të trajtuar rastet me koronavirus. Zyrtarët thanë se spitalet publike kanë arritur tashmë 90% të kapacitetit dhe mund të mos kenë më asnjë vend të lirë në hapësirën kohore të vetëm 2 javëve. Ata drejtojnë gishtin nga të gjithë ata që shkelin rregullat e izolimit, duke thënë se po luajnë ruletën ruse me jetët e njerëzve. São Paulo është një prej rajoneve më të goditura në vend, me thuajse 3000 viktima deri më tani. Të shtunën Brazili ja kaloi Spanjës dhe Italisë dhe u bë vendi me numrin e 4 më të madh në botë të infektimeve. Ministria e Shëndetësisë raportoi 7938 raste të reja në 24 orët e shkuara, duke e çuar totalin në mbi 241.000. Vetëm SBA, Rusia dhe Britania e Madhe kanë më shumë raste koronavirusit të regjistruara. Numri I viktimave në vendin e Amerikës Latine gjatë 24 orëve të shkuara ishte 485, çka do të thotë se totali prej 16.118 viktimash është shifra e 5 më e lartë në botë. Ekspertët e shëndetësisë në Brazil kanë paralajmëruar se numri real I infektimeve të konfirmuara në vend mund të jetë shumë më I lartë nga ai që raportohet për shkak të mungesës së testimeve. Presidenti brazilian Jair Bolsonaro është kritikuar jo pak si në vend, por edhe jashtë për mënyrën se si e ka menaxhuar krizën e koronavirusit. Ai ka sfiduar madje edhe Këshillin Kryesore Globale për Distancim Social të dielën, kur pozoi për fotografët me mbështetës dhe fëmijë në kryeqytetin e vendit Brazilia.